Bravo për memorien. Marku e dinte, do me nisi Mark përpara, në për ta të shënë të nata. Atë natë, po, bile atë natë si kam kalu kufenin, ishte i pylli, atë si denon, sa, si më ranë në mend në vargjet e kësaj poezie, se në atë pyll s'kishte kalu as kërkush, në tamam nuk ishte ra kur spate në pyll. Ishte 50 vjet ndoshta që s'kishte kalu asnjë njeri atë. Edhe më kujtu në vargjet e tij që thotë nëpër terr që lëshonte nata. Nëpër terr që lëshonte nata, nga kuteshat kaliboq, në një pyll, kur s'ra kurrë spata, niste rrugën një djaloq. Më i thotë, më i vazhdojnë lanë të pyllit, si ujq, ju dukshin, i dukshin, që prej urijet në mal luran, cubat rreb në kaçub që strukshin, zeth e lisave i kujtan. Në është historia një... Bile Gjergjon e kam shkru një poezi, e kam dikon, e jam inspiru, e kam pas qef këtë poezinë në një. E the ti, na kena shumë emigrante në Amerikë që kanë ardhë, ashtu si aratisti, edhe ka shumë për tyne që disa kanë kalu e disa kanë me të vramë. Pra është një, si me tha një, jo vetëm tragjedi, po një njollë e zezë, një njollë e zezë e shqiptarëve të atij sistemit komunist që ka vra me dorën e vet vëllazën e vet.